Gjësë dhe të me lejaj, që këtë të quaj e këngë të zalë për Muhammedin sallallahu alaihi wasallam. O, dashamirin, me dhe me pak din, pak lexim, pak kulturë këngë, o, vëllezër. Gjithë kushi nga ne ka pak kulturë. Po lexojmë psalmet e Davudit. Zeburi, çka është zeburi? Zeburi, zeburi, Davudi i thonë me gjuhën tonë psalm, nuk është shqip kjo. Është melodinë tuaj, po psalm. Psalmat e Davudit. Këngët e Davudit pra. Kush e shpalli këngët e Davudit? O Zoti për Davudit nuk e tha prej vetë. Zeburi nuk e mori prej asë rrugë për shajtanve, për gjimbe. E mori prej kuj? Prej Allahut. Që ju, besoj se e din nga vëshullarë prej që kanë thënë kër e këndon të Zeburi, Davudi a.s. Edhe shpendët e zoqët në dalëshën të dëgjën nga të mesia e zërë këti. Po janë e këngë për Muhammed, estagfirullah al-adhim, mos propin për fjallësh, duhet të thëmë se a jetë është kjo. E shpallu për zotë, është vahjë i zotë, po ne nuk kapën e për lafi për gjerëmi, për shkronjë, ma kapër e për manaje, dhe me vluti a gjerëmë është, e mërë është, a mana, shfar është, mana. E manaja është, lëftimi për në mërëzë, manaja si këtë, ishte jetim, a thotë se është jetim atje. A thotë se i dha gjithë filan, i dha falan, një shkojnë në filan vetë, a është tregim, a është mana. Po ja manaja dhe këtu është, pra. E dhe këtu është manaja, e le një gjithë ke jetimen, a nuk të gjitha jetim. Fe awa dhe të bërë astre. O është dhe të dalën, të gjitha të humur, fe heda dhe të udhëzabë. A nuk është manajë, a nuk është përshkrim jetës Muhammedit a.s. Pra biografi në kush, po biografi kush është ai që e bën këtë? Allahu qëllë fila ula, astaghfirullah, dhe të dhërgi, tha biografë zonë, që paj, qufrin që e bëri, tha biografë zonë. Allahu akbar, njërës, njërës të cekët, që në gurët, e Muhammedi lënje kun lejse bi fëzdin, wala ghalidh, nuk ishte aji Muhammedi njëri që të muar. Ishte shpirti me ndërishur, që në thëllësit më të lartë të gajbën të vërëcajbë, me figurën e ti. Dhe me rahmetin e Zotit të vetë. Pra ja, një përshkrim të madhë nga Zotit të mbushur me betime për të tërguar se kush është ai, Muhammedi itë. Që ti nguron ti pëndësh me vlutë. Dhe sot e kemi lënë me vlutin ne, se kemi gajle, se bëm bidat dhe kullu bidatin dalale, o kullu dalaletin finar, Allah, Allah. Dhe në qokë në finar, kujtimi Muhammed Mustafarës. Allah, Allah, sa të më brashë, më të kemë kokat njërësit.